Është bërë zakon tashmë nga deputetë opozitës për të hedhur nga në fillim të çdo seance nga një tymuse, duke gjetur justifikim tek kërkesa për procedurë. Dua të shprehem kundër kërkesës së një deputeti të opozitës, të njërit prej tre pjesëve të opozitës, që kërkoi që të anulloj votimi i rezolutës për genocidin në Srebrenicë. Votimi ka qenë plotësisht korrekt dhe nëse ne flasim aty tek foltorja, duhet jemi edhe logjik. Nëse duke votuar, do të ishte votuar edhe një amendament, sigurisht ai do të ishte pjesë përbërëse e gjithë projekt rezolutës, pra votimin tërësi është plotësisht i vlefshëm. Kështu që nuk ka asnjë arsye dhe asnjë lloj logjike që të hedhim tymuse këtu për të hedhur balt mbi procedurat e zhvilluara në kuvend, sidomos në procesin e votimit. Sigurisht mund të ketë pretendime të tjera që mund të jenë edhe më thelbësore, por në këtë rast mendoj që është plotësisht e gabuar dhe votimi ka qenë plotësisht valid. Faleminderit. Po patjetër e vetë zoti Shehu, edhe pse ishte prozues amandamenteve, votimin tërësi ka votuar pro. Pro, keni votuar, keni ditë, keni qenë propozues dhe keni votuar pro, ju lutem. Fjala për zotin Lefter Gështenja. Zoti Gështenja, fjala për ju. Faleminderit. Faleminderit kryetare. Më duhet për procedurë kisha thonë. Ashtu si që jeni ndjeni në muajin janar të këti viti, kam bërë një kërkesë zyrtare bazuar në ligjin e statusit të deputetit, ligjit 8550, i cili thotë, Kuvendi i Shqipërisë në bashkëpunim me organet e pushtetit vendor, hap një zyrë në çdo rreth, zyrat e veçanta për deputetët e mazhorancës dhe të opozitës, si dhe vendosë në dispozicion një specialist. Sot e kësaj dite, pas gati 7 muaj që kam realizu kërkesën, ende nuk është mundësuar një gjë e tillë. Për gjithë zyrtarët që kam marrë nga ju, zonja kryetare, në emër të kuvendit, është që bazuar në një vendim të byros më pashme të këti kuvendi, është vendosur që këto zyrat do hapen në 12 qarqe. Personalisht nuk arrit të kuptoj, ne që duam të shkojmë pranë qytetarëve, kemi zyra pranë qytetarëve, si mundet qytetarët e Prenjasit apo të Librazhdit, apo të Mëngjër, të gjithë qarkut të Elbasanit, të vinë të gjithë në një zyrë të qajnë hallët apo të shërbejmë këtyre njerëzve, të komunikojmë këto njerëz në një zyrë që është zyra në nivel qarku. Kjo për mua është e patolerueshme dhe nuk di kush është argumenti. Është argumenti financiar apo ka një argument tjetër? Nuk di si e keni zgjedhur ju të mazhorancës këtë problem, nëse e keni problem. Nëse ju do vazhdoni të komunikoni me qytetarët në Facebook apo online, nëpërmjet rrjeteve sociale, ky është problem tjetër. Unë mendoj që ne duhet jemi korrekt me zbatimin e ligjit. Nëse ne, si kuvend, nuk e zbatojmë ne të parët ligjet që i miratojmë ne vetë, çfarë presim ne nga qytetarët? Ky është shqetësimi dhe do doja një përgjigje nga ju sot. Faleminderit. Po, faleminderit. Unë kam miratuar të gjitha propozimet që kanë ardhur nga kryetarët e grupeve parlamentar për personat përgjegjës që ju keni vendosur në çdo qark. Vendimarjen për vendosjen në 12 qarqe është vendimarje e byros kuvendit dhe patjetër duhet që byroja e kuvendit të shprehet për kërkesën tuaj. Faleminderit.